Ashtu si qëto të premte dhe sot besimtarët musliman kanë falur të gjuman, dita më fatlume në të cilin lindie dhe është dita e gjumas. Në atë ditë është kryuar ademi, po në atë ditë ka hyrë në gjenet si dhe në të njëtën ka kaluar nga gjeneti. Ku shmer abdez dhe e zbukuron, e përsos, e pasaj shko në namaz të gjumas, e dëgjon hatibin dhe hesht, i falen nga bimet përja saj gjumaj i gjertek tjetra, si dhe tri dit më tepër. Në ditën e premte, me laqet shpalosin flamujt e falenderimet në gjdo gjami, në të cilat u bojnë muslimanët me qëllim të falis të gjumas. Në gjdo të premte cili do nga ta që fal të gjuman, është i lirë për falin dhe nuk as një loj pengese.